Ambasadori rus Aleksandr Karpushin njofton autoritetet shqiptare, po kërcënohem nga një grup ekstremist, kërkon specialist nga Moska në Tiranë. Kreu i Kuvendit mbledh tryezën e partive për të gjetur zgjidhje. Ambasadorët e BE dhe SBA takohen me Ramën dhe Metën, me Kalister zbardh negociatat në Tiranë. Lideri i opozitës Basha shpall mosbindjen civile që do të kulmojë me protesta masive dhe bllokimin e rrugëve dhe të shesheve. Nuk ndalemi deri në rrëzimin e Ramës. Në atentatin e Sukthit u përdorën 2 makina, policia ngre dyshime se shënjestra ishte Eugene Dauti dhe jo Ervin Dalipaj, euro dhe armë në mjetin e viktimave. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi kritikon Bashkimin Evropian, po përkëdhel Beogradin, nacionalizmi serb është rrezik për Ballkanin dhe për vetë Unionin. Mirëmbrëma shikues të nderuar, janë lajmet e orës 19 këtu në Vizion Plus. Ambasadori rus në Shqipëri Aleksandr Karpushin ka njoftuar zyrtarisht autoritetet shqiptare se po kërcënohet nga një grup ekstremistësh islamik. Burimet bën të ditur për Vizion Plus se diplomati i lartë nuk ka dhënë fakte konkrete mbi këta persona, por ai ka kërkuar sjelljen nga Moska në Tiranë të një grupi specialistësh që mund t'i bënin ballë çdo sulmi të mundshëm. Ambasadori rus në Tiranë Aleksandr Karpushin i është drejtuar zyrtarisht shtetit shqiptar duke njoftuar autoritetet se ndihet i kërcënuar. Burimet diplomatike bën të ditur për Vizion Plus se Karpushin ka njoftuar që prej 2 javësh se ndihet i rrezikuar nga një grup ekstremistësh islamik nga Kosova dhe Maqedonia. Të njëjtat burime thanë se ky grup, sipas diplomatit Karpushin, është vendosur në një apartament shumë pranë ambasadës ruse në Tiranë dhe vëzhgon prej disa kohësh të gjitha lëvizjet e ambasadorit, si edhe të stafit të përfaqësisë diplomatike. Ai ka theksuar se ekstremistët e ISIS janë në gjendje të veprojnë gjithkund dhe në çdo rrethan. Për pasojë, Karpushin ka njoftuar edhe stafin e ambasadës që të evitojë sa më shumë pjesëmarrje në aktivitetet masive. Në kohën kur ambasadori rus në Ankara u qellua për vdekje nga një ekstremist islamik, e kur Shën Peterburgu u godit së fundmi nga akte terroriste, sipas ambasadorit, shqetësimi për sigurinë e ambasadave ruse, përfshirë edhe atë në Shqipëri, është rritur ndjeshëm. Burimet diplomatike theksuan se ambasada ruse nuk ka ofruar asnjë fakt konkret për grupin që pretendon se po kërcënon ambasadorin Karpushin, por ajo ka kërkuar shtim të personelit për të sjellë nga Moska në Tiranë një grup ekspertësh të inteligjencës që do të mund të përballonin kërcënime të tilla. Vizion Plus pyeti ambasadën ruse, por ajo nuk ka bërë komente. Personi që merret me shtypin sipas ambasadës nuk ndodhet në punë prej disa ditësh, ndërsa nuk dha përgjigje as pohuese dhe as mohuese mbi këtë çështje. Kërkesa e ambasadës për të sjellë njerëz të inteligjencës ruse nga Moska nuk dihet se sa bazë reale ka, por ajo që dihet me siguri është se kërkesa për shtim personeli vjen në një kohë kur Shqipëria ndodhet në prag të zgjedhjeve dhe ndarja mes palëve politike për to është e madhe. Do të përqendrohemi tani tek zhvillimet e fundit politike në Shqipëri, megjithëse negociatat e ndërkombëtarëve nuk prodhuan asnjë rezultat. Orët e fundit palët janë vënë në lëvizje, kështu kreu i Kuvendit Ilir Meta ka thirrur tryezën e partive në përpjekje për të gjetur një zgjidhje. Ne do të lidhemi tani drejt për drejt me gazetaren ton Olta Blaceri, e cila po ndjek me vëmendje këto zhvillime. Olta, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, Olt, a kanë pranuar të gjitha partitë ftesën e Ilir Metës dhe çfarë pritet nga kjo tryezë e thirrur prej tij? Me sa duket, partitë e opozitës nuk e kanë pranuar ftesën e Ilir Metës. Duhet të sqarojmë që takimi i thirrur nga kryetari i Kuvendit Ilir Meta në orën 19 këtu në ambientet e kryesisë Kuvendit ishte fokusuar tek ndryshimet që duhen bërë në kodin zgjedhor, ndryshime që janë edhe më të rëndësishme në situatën aktuale, kur tashmë është djegur afati i regjistrimit të koalicioneve. Në datën 29 prill digjet edhe afati për regjistrimin e listave të kandidatëve për deputet. Mësohet se para lajmërimit për zhvillimin e takimit, kryetari i Kuvendit Ilir Meta ka zhvilluar një takim të shkurtër me bashkëkryetarin demokrat të Komisionit të Reformës Zgjedhore Oert Bylykbashi, pikërisht për të diskutuar fokusin e bisedës dhe mbledhjes së sotme. Deri tani në ambientet e kryesisë Kuvendit ka mbritur nga Partia Socialiste kreu i grupit parlamentar socialist Gramës Uruçi, nga LSI-a kreu i grupit parlamentar Luan Rama, ka mbritur kreu i PD-s Shpëtimi Drizi dhe kreu i Partisë Libra Ben Blushi. Mbledhja
e aleatëve, kryetarëve të partive të djathta të koalicionit opozitar ende vazhdon në selinë e Partisë Demokratike, por burimet pranë kësaj mbledhje bëjnë të ditur se ata nuk do të marrin pjesë në tryezë. I vetmi që ka ardhur në ambientet e kryesisë së kuvendit nga koalicioni opozitar është kreu i Partisë Agrare Ambientaliste Agron Duka, por mësohet se ai nuk do të bëhet pjesë e takimit, ka ardhur vetëm për të takuar për pak minuta kreun e kuvendit Ilir Meta. A ka një qëndrim nga zoti Duka apo edhe nga aleatët e tjerë të krye opozitarit Basha në lidhje me këtë çështje Olt, por edhe në lidhje me qëndrimet e shprehura nga ndërkombëtarët pas negociatave të ditës së djeshme? Mësohet se zoti Duka ka ardhur vetëm për takuar kreun e kuvendit Meta, por mbështet qëndrimin e partive opozitare. Ato gjykojnë që pa arritur një marrëveshje politike është e panevojshme ose nuk është momenti për të diskutuar ndryshimet në kodin zgjedhor. Siç e kemi ndjekur gjatë ditës së djeshme, por edhe gjatë ditës së sotme, lideri i opozitës Lulzim Basha ka theksuar se Partia Demokratike nuk pranon një marrëveshje nëse nuk ka një qeveri teknike e cila të përgatisë procesin e zgjedhjeve. A ka një argument për këtë refuzim nga ana e opozitës për mos praninë në këtë tryezë, Olta, apo duhet presim orët në vazhdim për një qëndrim të tyre? Partia Demokratike beson dhe gjykon se duhet gjetur më parë një zgjidhje politike, që buron në fakt nga qeveria teknike, kërkesa e saj prej 68 ditësh që po zhvillohet protesta e PD-s, ndërkohë që tryeza e thirrur nga Ilir Meta është për ndryshimet në kodin zgjedhor dhe sipas PD-s, ajo që duhet marrë në fillim zgjidhje është çështja e qeverisë teknike. E qartë, ndërkohë, Olta, negociatori McAllister pas negociatave intensive të ditës së djeshme ka dalë edhe ai me një qëndrim lidhje me dështimin e atyre negociatave. Cili ka qenë pak a shumë qëndrimi i zotit McAllister? Pas qëndrimit në Tiranë, në ditën e sotme, kreu i Komisionit Jashtëm në Parlamentin Evropian, njëherë zëvendës presidenti i Partisë Popullore Europiane, David McAllister, ka bërë një postim në rrjetet sociale, ku ka theksuar se dy ishin çështjet që dështuan negociatat. Ishte kërkesa për qeverinë teknike dhe data e zgjedhjeve. Ndjekim në fakt se çfarë ka thënë negociatori gjerman. Një ditë pas dështimit të negociatave në Tiranë, kreu i Komisionit i Jashtëm të Parlamentit Evropian, David McAllister, apelon sërish për zgjidhjen e krizës. Në një status në Facebook, McAllister thekson se përplasja rrezikon zgjedhjet. Në Shqipëri prej javësh një krizë e thellë politike rrezikon zgjedhjet e planifikuara për në muajin qershor. Për këtë arsye, dje unë negociova mes qeverisë dhe opozitës në Tiranë. Në disa aspekte pati hapa frytdhënës, por në çështjet thelbësore të datës së zgjedhjeve dhe mundësisë për krijimin e një qeverie teknike nuk pati konsensus. Tani ajo që vlen është tejkalimi i blokadës politike. Por ndërsa McAllister dhe Flenkestein lanë Shqipërinë mëngjesin e sotëm, liderët politikë dhe ambasadorët më të rëndësishëm zhvilluan një seri takimesh. Në mëngjes, Rama qëndroi në zyrën e Metës për afro 90 minuta. Pas takimit nuk pati asnjë prononcim, por burimet bën të ditur se Rama e Meta diskutuan mbi situatën politike pas dështimit të misionit ndërmjetësues ndërkombëtar. Pak më vonë, ambasadorët e vendeve të BE-s u mblodhën duke diskutuar të njëjtën situatë. Ambasadorja e BE-s, Vlahutin, nuk pranoi të bënte komente. Pothuajse në të njëjtën kohë, ambasadori amerikan Donald Lu zhvilloi një takim për afro një orë me kryeministrin Rama. E menjëherë pas kësaj bisede, Lu i shoqëruar nga ambasadorja Vlahutin, qëndruan për një orë në zyrën e Metës. Asnjë nga palët nuk foli. Një ditë më parë, mazhoranca pranoi të gjitha pikat e ofruara nga negociatorët McAllister dhe Flenkestein, me kusht kalimin e vetingut. Kryeministri era dakord për zvendësimin e disa ministrave politik me përfaqësues teknik, si dhe për pikat e tjera që lidhen me përmirësimin e kodit zgjedhor. Ai u shpreh i hapur edhe për të diskutuar një shtyrje të arsyeshme të datës së zgjedhjeve brenda kufirit të lejuar nga kodi elektoral, por gjithçka u rrëzua nga refuzimi që opozita i bëri dokumentit të negociatorëve të huaj. Olta, ndërkohë, kryeopozitari Basha sot nga çadra e protestës ka paralajmëruar një përshkallëzim të protestës deri në mosbindje civile, pra diçka le të themi edhe më e madhe se sa bllokimi i rrugëve i bërë gjatë kësaj jave. Çfarë pritet ndodh konkretisht në aksionin opozitar? Po ndërsa negociatori gjerman David McAllister u largua nga Tirana, lideri i opozitës Lulzim Basha nga çadra e protestës njoftoi se aksioni i radhës i opozitës do të jetë shtrirja e protestës në të gjithë Shqipërinë dhe betejë e parë ose treguesi i parë i kësaj strategjie do të jenë pikërisht zgjedhjet për kreun e Bashkisë së Kavajës që mbahen në datën 7 maj. Po le të ndjekim se çfarë ka thënë lideri i opozitës Lulzim Basha nga çadra e protestës.
Pas dështimit të negociatave, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka përvjuar rrugën ku do të ecë opozita nga ky moment, shtrirje e protestës në të gjithë Shqipërinë. Le ta bëjmë fare të qartë sot, se duke nisur nga sot, kjo lëvizje e madhe popullore bëhet gati të shtrihet e të çliroj sheshet dhe rrugët e Republikës së Vjetër përmes një aksioni të përshkazuar politik, përmes akteve të mosbindjes civile. Javën e ardhshme nis bashkimi i armatave paqësore të Republikës së Re nga jugu në veri, nga lindja në perëndim. Dhe betejë e parë e opozitës është Kavaja, ku mbahen zgjedhjet në datën 7 maj. Të gjithë bashkë në një bashkim edhe më të madh se i 18 shkurtit do përballemi dhe do të fitojmë betejën tonë për Kavajën pa krim, pa drogë, për Shqipërinë pa krim, pa drogë. Basha ka zbartur edhe ofertën e 2 negociatorëve të Parlamentit Evropian me Alister Fleckenstein, duke theksuar se vetmja zgjidhje për opozitën është qeveria teknike. Edi Rama e bëri të qartë se është gati të dorëzoj ministrat e tij, se është gati të dorëzoj kreun e KQZ-s, se është gati të dorëzoj zyrtar në polici e kudo tjetër, por nuk është gati të dorëzoj karriken e tij. Pasi është larguar nga çadra e protestës, kreu i Partisë Demokratike Basha i është drejtuar ndërtesës, ku ndodhet edhe zyra e ish kryeministrit Sali Berisha. Zoti Basha, Po shkoj haj direkt dhe sup tek kati 5 ku ka zyrën ime shoqe, po faleminderit. Mësohet se Basha ka zhvilluar një takim me ish kryetarin e Partisë Demokratike Sali Berisha e ka biseduar për zhvillimet më të fundit politike. Olta, faleminderit për gjithë informacione që përcolle, mbetemi sigurisht kontakt për zhvillimet më të fundit. Dëgjohemi sërish nëse kemi informacione të reja. Faleminderit. Ndërkohë që zoti Basha bënte këto deklarata nga çadra, ka patur edhe reagime në rrjetet sociale. I pari ka ardhur nga kryeministri Rama, i cili shkroi: një zë i ngjirur bërtet për të treguar përralla qorave që s'duan të shohin, shurdhve që s'duan të dëgjoni. Vaj me det PD, vaj me det kuku për ty. Vetëm pak minuta më pas, Basha i është përgjigjur kryeministrit, po në Facebook: zëri im shërohet prap, po mendjes tënde si do ja bësh. Ndërkohë në këto momente në Korçë, kryeministri Rama po zhvillon një takim me votuesit për herë të parë. Ndjekim disa momente nga ky takim. Demokratë që janë njerëz të ndershëm, njerëz të mirë që duan drejtësi. I kemi dhënë mundësinë që ata të kenë 50% të drejtë, të kenë përfaqësuesit e tyre në parlament që zgjedhin anëtarët e komisioneve të vettingut. Pra të komisioneve që bëjnë spastrimin. Ata nuk vinë. Nuk vinë pse? Se blokojnë ngritjen e komisioneve. Ama ky bllokim në 18 qershor nuk është më në dorën e tyre. Ky bllokim në 18 qershor është në dorën tuaj. Kjo është detyra. Mundësia historike është që ju të gjithë bashku t'i hapni krahët, si që hapëm ne dje. Po ne dje s'kishim kë përqafonim, se nuk na erdhi Luli. Dhe qafoni çdo shok dhe shoqe që ka besuar dhe vazhdon të besoj edhe sot tek Partia Demokratike. E në momentin Partia Demokratike nuk vjen zgjedhje t'i thoni: hajde se ti ke vend në shtëpinë tonë për Shqipërinë që duam. Hajde se ata që janë çadër kanë arsye të kenë frikë nga drejtësia. Kurse ti që je jashtë çadrës dhe të kanë lënë pa përfaqësuar, ke arsye njësoj si ne që së bashku të luftojmë për të bërë drejtësi.
Ndoshëm drejt për drejt disa momente nga takimin në Korçë i kryeministrit Rama me të rinjt votuesit për herë të parë dhe disa nga mesazhet që ai përcolli. Do të ndrojmë temë, largohemi nga politika për të përqendruar tek ngjarjet e fundit të kronikës. 18 persona janë shoqëruar deri tani për ekzekutimin e ish shefit të antikrimit ekonomik të Tiranës dhe shokut të tij. Policia ka ngritur dyshime të forta se shënjestër ka qenë Eugin Dauti dhe jo Ervin Dalipaj. Ekspertët kanë gjetur në makinën e viktimave 5.000 euro dhe një armë zjarri. Një ditë pas ekzekutimit mafios të ish shefit të luftës ndaj krimit ekonomik Ervin Dalipaj e miku të tij, hetuesit e krimeve të rënda mendojnë se shënjestër e sulmit ishte 27 vjeçari Eugin Dauti. Ndonë se nuk përjashtohet dhe pista akmarrjes për Dalipajn, ekspertët thonë se për nga dinamika e kryerjes së krimit por dhe këndit të predhave, e bëjnë më të besueshëm variantin që shënjestër të ketë qenë Dauti. Burime pranë policisë thanë se 27 vjeçari akuzuar për vrasje në Vlorë, grabitje me dhunë në Itali, dyshohet i përfshirë dhe në një tjetër ngjarje kriminale në Shqipëri. Ndonë se nuk bëhet me dije, blut po hetojnë pistën e një vrasjeje të ndodhur në këtë zonë për gjatë 2 viteve të fundit, kohë në të cilën apeli i Vlorës liroi nga burgu Eugin Dautin. Përsa i përket vendit të ngjarjes, ekspertët mendojnë se në atentat janë përfshirë 2 automjete të autorëve. Hetuesit thanë se për shkak të rrezikshmërisë së lartë Dalipaj dhe Dauti përdornin automjetin tip Audi, mjaft të shpejt madje të modifikuar dhe në vendin e origjinës Gjermani. Ata ruheshin ndaj dhe atentati duhet të ishte i mirë organizuar. Për këtë, sipas ekspertëve, kanë shërbyer 2 automjete, njëri prej të cilëve i ka zënë rrugën duke i bërë prit, ndërsa tjetri ka lëshuar breshëri të Kalashnikovit në krahun e drejtuesit Eugin Dauti. Viktimat janë qelluar dhe nga para makinës e cila doli jashtë rrugë dhe përfundoi buzë autostradës Durrës-Tiranë. Në vendin e ngjarjes u gjetën 32 gëzhoja Kalashnikov, ndërsa në makinën e viktimave u gjet dhe një armë zjarri me 15 fishek. Gjithashtu në automjet u gjet dhe një shumë prej 5.000 eurosh e disa aparate telefonit celular. Deri më tani në polici janë shoqëruar 18 persona që mund të kenë dijeni për ngjarjen. Pak para atentatit, mjeti luksos që drejtohej nga Dauti ka qëndruar në një servis makinash në zonën e Sukthit, ndërsa automjeti ishte marrë me qera, por në emër të një personi tjetër i cili nuk ka lidhje me ngjarjen. Policia zhvilloi 3 operacione antidrog në Gjirokastër, Lushnjë dhe Shkodër. Agjentët bllokuan sasi të mëdha hashashi, fidan kanabisi si edhe doza kokainë. 90 kg kanabis sativa ishin fshehur në qilarin e një shtëpie në Gjirokastër, por ato u zbuluan nga policia. Agjentët arrestuan mirëmbajtësin e banesës Hajri Dervishi 59 vjeç, ndërsa është shpallur në kërkim pronari shtëpisë. Gjatë kontrollit, policia gjeti veç lëndës narkotike dhe një ark me fishek. Hetimi nisi pas një informacioni anonim se në banesën e personit të shpallur në kërkim kishte lëndë narkotike. Policia bën me dije se ai prej 2 muaj shjetonte me familje në Greqi. Ndërsa në Lushnjë, policia ka arrestuar një 28 vjeçar pasi akuzohet si shpërndarës droge. Klevis Kasa ra në pranga pas kontrollit ushtruar në banesën e tij, ku ju gjetën 29 doza kokainë dhe 217 gram kanabis. Edhe në Shkodër, policia ka sekuestruar 37 kg hashash, ndërsa ka arrestuar 62 vjeçarin Gjon Marashi. Ai kishte fshehur në shtëpi edhe 9 granata dore dhe 3 krera fishek, si dhe qindra fidan kanabis. Në Kruj, gjatë operacioneve për asgjësimin e kanabisit janë gjetur 300 bim në banesën e Flamur Tufës. Ky i fundit ka rënë në pranga ndërsa është shpallur në kërkim kushëriri i tij. Ndërkohë janë proceduar në gjendje të lirë 3 persona, një prej të cilëve kryetari i fshatit Verion dhe një tjetër inspektor mjedisi. 3 doganierë të pikës të kalimit kufitar në Kakavi të Gjirokastrës u prangosën dhe 2 persona të tjerë u shpallën në kërkim pasi dyshohen se lejuan të kalojë drejt Greqisë një kamion i ngarkuar me 1.1 ton kanabis. Të arrestuarit janë Ylli Rustemi, doganier, Vladimir Skrapalliu dhe Blerim Mëhilli, të 2 inspektor policie në pikën e kalimit kufitar. Prokuroria për krimet e rënda ka siguruar të dhënat mjaftueshme se në datë 17 shkurt të këtij viti doganierët nuk kontrolluan, peshuan e as nuk skanuan kamionin për të gjetur lëndë narkotike, e cila më pas u sekuestrua në shtetin grek. Ky është rasti i dytë në harkun kohor të 2 javëve që prokuroria urdhëron prangosjen e doganierëve. Shqipëria shënon përmirësim në lirinë e medias. Organizata Reporterët pa kufi e rendit vendin ton të 76-in përparon edhe Kosova.
Recep Tayyip Erdogan humb durimin me Bashkimin Evropian, Brukseli po na mbyll dyert, por ne nuk mund të presim më gjatë, së shpejti marrim vendimin tonë. Shqipëria ngjitet 6 vende sa i takon lirisë të medias, reporterët pa kufi e rendisin vendin tonë të 76-in mes 180 shtetesh. Edhe Kosova ka një përmirësim të lehtë, ndërsa Maqedonia e Malizi mbeten në të njëjtat pozicione. Liria e medias në Shqipëri ka pësuar përmirësim të lehtë, ndërsa në rang botror vjet re rënje shqetësuese e saj. Organizata Reporter pa kufi në një listë prej 180 shtetesh e rendit vendin tonë në vendin e 76, ose 6 vende më lartë se një vit më parë. Shqipëria ka lënë pas në renditje Malin e Zi dhe Maqedoninë. Në vlerësimin për Shqipërinë theksohet se nevojitet zbatimi më i mirë i legjislacionit që garanton lirinë e shprehjes, pavarësisht ligjeve për lirinë e informacionit. Aksesi në informacionet shtetërore vijon të jetë i kufizuar dhe autoriteti i mediave audiovizive është i politizuar. Përparimi lehtë vëret edhe në Kosovë, e cila gjendet në vendin e 82, 8 vende më lartë se 2016. Raporti thekson se numri vendeve ku kërcënohet liria e mediave po rritet dhe janë shtuar udhëheqësit autoritar. Liria e medias është e kërcënuar edhe në shtetet demokratike. Shtetet e Bashkuara kanë shënuar rënje me 2 vende dhe ndodhen në pozicionin e 43. Kjo lidhet me zgjedhjen e presidentit Trump, që e ka shpallur shtypin armik të popullit dhe ka sulmuar verbalisht gazetarët. Në vende në krizë si Siria, Jemeni apo Libia, gazetarëve u kërcënohet jeta. Ndërsa vendet skandinave gjenden në krye, Korea e Veriut, Eritrea dhe Siria mbyllin renditjen e reporterëve pa kufi. Bashkia e Tiranës po investon në një tjetër zonë me probleme të mëdha me infrastrukturën. Projekti parashikon ndërhyrje në rrjetin e kanalizimeve dhe ndërtimin e kolektorit. Shumë shpejt, 1000 banor që jetojnë në rrugën Xhavit Shoqëri Demneri në Tiranë nuk do të kenë më probleme me kanalizimet. Bashkia ka nisur ndërtimin e kolektorit dhe rrjetit kanalizimeve, i cili prej kohësh ishte amortizuar si pasojë mbushjes dhe bllokimit me materiale inerte. Në rekord, ne do të mbarojmë kolektorin më të madh, 1500, që ka pasur ndonjëherë zona, e cila i bën të gjitha shkarkimet në lan. Për herë të parë kemi jo vetëm kanale të ujrave të zeza, por edhe kanale të ujrave të bardha, pra të ujrave të shiut, si dhe një ujësjellës të ri. Kryebashkia Velia i bëri thirrje qytetarëve që të jenë korrekt me pagesat e ujit. Në një vit kemi pasur 103 investime në ujësjellës, sa që nuk ishin bërë në 25 vitet e fundit. Po duam gjithashtu dhe reciprocitet nga qytetarët për të mbajtur kanalet e pastra, për të mos hedhur qese, për të reduktuar përdorimin e plastikës dhe për të përdorur në mënyrë korrekte, duke futur qesen brenda në kosh poshtë valvulës që mbetjet mos kthehen sërish në midis. Kreu i bashkisë përshëndeti banorët për reduktimin e përdorimit të qeseve plastike dhe u kërkoi të jenë të kujdesshëm për të mos bllokuar kanalet me mbetje. Në Tiranë janë hapur qendra të formimit profesional për të shtuar punësimin. Aty po mësojnë zanate të ndryshme dhe qytetarë nga rrethet të ndryshme. Ata thonë për Vizion Plus se pas kurseve do të kenë më shumë mundësi për të vetë punësuar. Ky është Agim Murati, 50 vjeç. Gjatë gjithë jetës së tij ka bërë punë të ndryshme, por pa pasur një profesion. Prej 2 muajsh ai është drejtuar qendrave profesionale për të mësuar një zanat. Kam punuar në ndërtim, po duke pasur ndërtimi përfundoi nuk ka punë. Më dola i pa punë, edhe u detyrova të futem në kursin hidraulikës për ta pas një zanat temin që të kem të armën përpara. Hidraulika do ketë punë gjithmonë. Nuk ka se ai një zanat në zhdukje. Ai zanat që nuk vdes kurrë. Ndërsa Odiseja Davidi është 28 vjeç nga Lushnja, ai po mëson profesionin e bojaxhiut dhe thotë që kur të mbarojë do të kthehet në vendlindje për të hapur biznesin e tij. Që 15 vjeç më kam punuar në emigrim dhe atje kam bërë punë të ndryshme. Vendosa që të ndjek një kurs profesional, që të kemi profesion për vete. Dhe profesionin që unë duhet të kem ishte i bojaxhiut. Kur të mbaroj këtë kurs duhet të kthehem në vendin tim në Lushnjë dhe të hap këtë biznes. Ministri e Mirëqenies Sociale Olta Xhaçka premtoi më shumë kontrolle për të luftuar informalitetin. Qeveria ka filluar në mes të vitit 2015 një aksion të gjerë për të luftuar informalitetin, me qëllim zbatimin e ligjit për veprimtaritë ekonomike, me qëllimin e dyfisht për të siguruar një trajtim të drejtë për të gjithë sipërmarrësit dhe punëtorët, si dhe ndarjen e barabartë të barrës taksave dhe mbledhjen e kontributeve për shpenzimet e investimeve publike. Shqipëria ka bërë një progres të dukshëm vitet e fundit në lidhje me sigurinë dhe shëndetin në vendin e punës. Plani kombëtar për 4 vitet e ardhshme parashikon të krijojë vende pune për të rinj. Më të përfituar do të jenë ata që mbarojnë shkollat profesionale, po ashtu një hapësirë e konsiderueshme parashikohet të jepet edhe profesioneve të kryera nga femrat.
Presidenti i Kosovës ka lëshuar kritika ndaj Bashkimit Evropian. Hashim Thaçi ka deklaruar se Brukseli po përkëdhel Beogradin. Kreu i shtetit e konsideroi nacionalizmin serb si rrezikun më të madh jo vetëm për Ballkanin, por edhe për vetë Unionin. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka reaguar ashpër ndaj Bashkimit Evropian, që ka kritikuar deklaratën e tij të fundit për Bashkimin e Shqiptarëve, nëse Kosovës nuk e hapet rruga e integrimit. Në një konferencë për mediat, kreu i shtetit kundërshtoi atë që e quajti përkthjelje të Unionit ndaj Serbisë, në një kohë që Kosovës nuk po i hiqen vizat. Sipas Thaçit, kërcënimi për Bashkimin Evropian vjen nga nacionalizmi serb. Kërcënim për Bashkimin Evropian është nacionalizmi serb, është Beogradi që është duke punuar në destabilizimin e rajonit dhe instalimin e ndikimit të fuqishëm të Rusisë në Serbi prej bazave ushtarake deri në migat rusë dhe kjo përkthjelje nga zyrtarët e Bashkimit Evropian për Beogradin është dhe këto deklarime janë shumë bajate dhe janë shumë të gërditshme dhe neveritëse dhe të papranueshme për Kosovën, veçanti në këtë vonesë të pajustifikueshme për procesin e liberalizimit të vizave për Kosovën. Deklaratat e pak ditëve më parë të presidentit të Kosovës dhe kryeministrit Edi Rama për krijimin e unioneve të vogla në rast dështimit të integrimit të Ballkanit Perëndimor, sollën reagimin e komisionerit për zgjerim Johannes Hahn, që i cilësoi ato të papranueshme, ndërsa presidenti i zgjedhur serb Vučić foli për ndërhyrje të shërbimeve të huaja në këto qëndrime të liderëve shqiptar. Zgjidhja e krizës në Maqedoni duket e largët pasi presidenti Ivanov nuk jep asnjë shenjë tërheqje. Kreu i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti dhe ai i Lidhjes Social-Demokrate të Maqedonisë Zoran Zaev janë takuar për të diskutuar hapat e mëtejshëm. Të hënën në Shkup mbrin zëvendës ndihmës sekretari amerikan për çështjet europiane, por presidenti Ivanov ka refuzuar të takojë atë. Liderët e LSDM-s dhe BDI Zoran Zaev dhe Ali Ahmeti vijojnë takimet në përpjekje për zgjidhjen e krizës që ka përfshirë prej muajsh Maqedoninë. Parlamenti mbetet ende i bllokuar pasi VMRO DPMNE nuk po lejon zgjedhjen e kryetarit që do t'i hapte rrugën edhe formimit të qeverisë. Zaev deklaroi se ka mbështetjen e partive shqiptare dhe se po bëhet gjithçka për shmangjen e tensioneve e transferimin paqësor të pushtetit. Edhe Ali Ahmeti rikonfirmoi mbështetjen për LSDM-n për zgjidhjen e krizës. Ne jemi përcaktuar me kohë, do thotë kemi një partneritet, jemi përcaktuar për një shumicë parlamentare dhe presim tash të menaxhojmë bashkarisht të gjitha çështjet. Nga presidenti Ivanov nuk ka shenja tërheqjeje pasi dhënia e mandatit Zoran Zaev sipas tij vë në pikpyetje pavarësinë e vendit, sepse ai ka pranuar platformën e një shteti të huaj. Të hënën Maqedoninë do ta vizitojë zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit për çështjet europiane dhe euroaziatike Hoyt Brian Yee, por ashtu siç ka bërë edhe në të tjera raste, presidenti Ivanov ka refuzuar të atakojë atë me argumentin se ka agjendën të ngjeshur. Presidenti Erdogan akuzoi Bashkimin Evropian se po i mbyll dyert Turqisë. Përballë këtij refuzimi, theksoi Erdogan, do të gjendet një zgjidhje, por Turqia nuk mund të presë më gjatë vendimin e Brukselit për antarësim. Turqisë po i humbe durimi me Bashkimin Evropian. Presidenti Recep Tayyip Erdogan e ka bërë të qartë se vendi i tij nuk do të presë pafundësisht përpara dyerve të Unionit. Turqia është gati të braktisë bisedime të antarësimit nëse rritet islamofobia dhe armiqësia nga shtete anëtare të tij. Bashkimi Evropian po i mbyll dyert Turqisë, por Turqia nuk po ja mbyll dyert askujt. Nëse ata nuk janë të sinqertë, ne do të gjejmë një zgjidhje. Nuk mund të presim më gjatë. Disa flasin se Bashkimi Evropian do të ndalë negociatat me Turqinë dhe ne do të rishikojmë qëndrimin tonë. Presidenti turk u shpreh gjithashtu kundër vendimit të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës për ta vendosur Turqinë në listën e vendeve në nënvëzhgim, të cilin e konsideroi si politik. Asambleja e motivoi vendimin me valën e arrestimeve të muajve të fundit, shkeljen e të drejtave dhe merritjen e pushtetit të Erdogan pas referendumit për ndryshimet kushtetuese. Ndërkaq në vend është zhvilluar një nga operacionet më të mëdha që pas tentativës për gru shteti të korrikut të kaluar. Mbi 1000 persona të dyshuar për lidhje me klerikun Fethullah Gülen, të cilin Turqia e bën përgjegjës si orkestrues të puçit, janë arrestuar. Në qendër të arrestimeve të kryera në mbi 80 qytete ishte një strukturë sekrete brenda policisë. Mbi 40.000 njerëz janë arrestuar dhe mbi 120.000 të tjerë janë pushuar nga puna në radhët e ushtrisë, policisë apo arsimit në muajt e fundit. Raportet e Turqisë me Bashkimin Evropian do të diskutohen në takimin e ministrave të jashtëm të Unionit në 28 prill. Vettingun nuk e hasim vetëm në politik, por edhe në art. Fotografi gjerman Julius Ebb ka çelur ekspozitën e tij në Tiranë. Artisti ka fiksuar në aparatin e tij metamorfozën e shoqërisë shqiptare.
Gjenerata A, kështu i quan artisti gjerman Julius Eb, brezin e parë të post-diktaturës në Shqipëri, një brez që nuk ka lidhje me të shkuarën, por që jeton çdo ditë në gërmadat e saj. Ai ka jetuar më shumë se 10 vite në Ballkan, e midis tyre ka shpenzuar edhe shumë kohë në vendin ton, ku në fokus të aparatit fotografik ka vënë edhe metamorfozën e shoqërisë shqiptare. Kjo është metafora e vettingut dhe një procesi të palarash që pritet të dalë në shesh. One of the pieces is addressing the vetting process. Vetting apo kur dalin të palarat në shesh. Nuk dija si ta quaja këtë vepër. Ndaj edhe i zgjodha të dyja. Një tel rrobash që i dim të lara na dalin të palara apo bën pis rrugës. Kjo ishte metafora që i shkonte për shtatë Shqipërisë që vizitoj për herë të fundit, e që nuk i ngjan as pak asaj të 2008-s, kur vija për të disatën herë, dhe sa herë që vi ka ndryshime. Është fotografi, por edhe jo. Baza është një shkrepje, por punimi në kompjuter është një punë e gjatë. If you look at the installation and also some of the other works here, instalacioni e kuqja takon në rozën është i tillë. Ngjyra roz duhet i punuar pasi e gjithë simbolika qëndron aty. E kuqja është komunizmi, roza është socializmi. Por mos harroni, roza është nën produkti të kuqes. Në këtë pikë nuk mjaftonte vetëm një Stalin i përmbysur, pra një fotografi, por shumë punë për të nxjerrë në parë rozën edhe për të fshirë elementet e tjerë të panevojshëm në foto. Pikërisht këtë teknikë kanë përdorur për të sjellë në këtë ekspozit konceptin tim mbi Shqipërinë dhe gjeneratën A. Në katin e dytë të Galerisë Kombëtare të Arteve ku ekspozojnë veprat e Julius Eb, do të gjeni edhe një përballje të veprave të realizmit socialist, ku na prezantohet femra e lumtur, por me tipar e mashkulli, si dhe imazhet e Julius Eb, ku femra është plot fines, por e trisht. Përballje të tilla galeria ju fton të vizitoni përgjatë 2 javëve në vazhdim. Ambasadori rus Aleksandr Karpushin njofton autoritetet shqiptare, po kërcënohem nga një grup ekstremist, kërkon specialist nga Moska në Tiranë. Kreu i kuvendit mbledh tyrezën e partive për të gjetur zgjidhje. Ambasadorët e BE-s dhe SBA-s takohen me Ramën dhe Metën, me Kalister zbardh negociatat në Tiranë. Lideri i opozitës Basha shpall mosbindjen civile që do të kulmojë me protesta masive dhe bllokimin e rrugëve dhe të shesheve, nuk ndalemi deri në rrëzimin e Ramës. Në atentatin e Suktit u përdorën 2 makina, policia ngre dyshime se shënjestra ishte Eugin Dauti dhe jo Ervin Dalipaj, euro dhe armë në mjetin e viktimave. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi kritikon Bashkimin Evropian, po përkëdhel Beogradin, nacionalizmi serb është rrezik për Ballkanin dhe për vetë Unionin. Përfunduam këtu shikues të nderuar, por më shumë informacion në çdo moment të ditës ju gjeni duke klikuar në faqen tonë të internetit vizion+.tv. Ndajemi këtu së bashku. Faleminderit për vëmendjen.